Reshjet intensive të borës të rëna gjatë natës të shoqëruar adha me erë të fort kanë shkaktuar probleme në rjetin elektrik në disa bashki. Dretori operatorit të sistemi të shpërndaris Korts, Artur Qeramidji, bën me dije se në disa fshatra ka pasur shkuputjet e energjit gjatë natë. Në bashkin e Korçës, probleme janë hasur në Marian, Lekas, Vithkuq, Voskopoj, ku është punuar gjatë natës dhe aktualisht këto fshatra kanë energji elektrike. Në bashkin Kolonj, pa energji kanë qënë fshatrat butë dhe molas. Shkëputjet e energjis ka pasur dhe në bashkin e Malicje, si në Moglis, shëngjesh të rovë sheqeras, rëmbec, ku në orë të para të mëngjesit ka ardhur energjia elektrike, e në fshatrat të tjera të cilat po punojt aktualisht, po në këtë bashki është Sovjani dhe Sumizi. Përsa i përket bashkisët e volit, situat problematike është hasu vetëm në trejnë e bitins, ku gjëndja është stabilizuar duke u rikëthyër energjia elektrike. Si pas që Rami grupe të shumë të apune janë përqëndruar në bashkinë e pogradecit, konkretisht në njësit administrative dardas, proptisht u dënisht trebinj, ku po punoj që prejorve të para të minqesit. Si pas ti, defektit ka në arritur të rikuperojë në ko, pas janë shtuar grupe të punës, sidomos në zonat problematike.